Mirëmbrëma. Unë jam Monika Stafa. Jemi në dhjetor dhe ky muaj për shqiptarët ka qenë gjithmonë i rëndësishëm. Më i rëndësishëm se kur ai u bë 15 vjet më parë, kur protestat studentore fillimisht për arsye ekonomike u shndruan në pak ditë në një vulkan ku shoqëria shpërtheu në kërkesën e saj të natyrshme tashmë për të shndruar, çliruar e demokratizuar. 15 vjet më vonë, kur në vend janë zhvilluar 6 zgjedhje të përgjithshme, janë ndërruar mbi 13 kabinete qeveritare. Janë regjistruar ngjarje jo të zakonta si ato të viteve 1997-1998. Dilema më e madhe e të gjithëve ne është: a ishte kjo demokracia që ne ëndronim? A jemi sot më afër apo më larg Evropës? Cili ishte reagimi i udhëqes komuniste ndaj këtyre protestave? Kush ishte pro dhe kush kërkoi që dara të shtrëngojë edhe më? Çfarë nuk shkoi mirë në këtë proces të demokratizimi që në fillesat e tij dhe kush ishte fajtori? Ramiz Alia ish kryetari i fundit i Partisë së Punës së Shqipërisë, ish president i Republikës, një person që shihet shtrëmbër nga ajo pjesë e shoqërisë që e fajson për liberalizimin, por dhe nga pjesa tjetër e saj që e fajson se ky liberalizim nuk u bë ashtu siç duhet, flet rrallë për mediat. Por tashmë në një moshë madhore, në kohën kur në shtypë media spekulimet me të shkuarën janë shtuar dhe pikërisht në këtë dhjetor, 15 vjet më pas atij dhjetori të stuhishëm të vitit 1990, Ramiz Alia vendosi të flasë në një intervistë me drejtorin e informacionit në Top Channel, Sokol Balla. Zotë Alia, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni në Top Channel sonte. Është 8 dhjetor 2005. 15 vjet më parë, pikrisht pak a shumë në këtë orë, në qytetin studenti nisi një farë protest që edhe atëherë në mënyrë ironike kanë gjashmëri edhe me kohën e sotme, lindi pikrisht nga mungesa e dritave. Megjithatë është një lëvizje historike, një lëvizje që çoi më pas në vendosjen e pluralizmit politik, fillimin e demokratizimit të vendit dhe më pas ngjarjet e tjera historike të viteve 91 dhe 92. Megjithatë, ju si njeriu, si lideri i atëhershëm i Shqipërisë, si presidenti i vendit apo kryetari presidiumit të Kuvendit Popullor, si njeriu që kontaktoi dhe negocioi direkt me studentët, 15 vjet më vonë, si e kujtoni natën e 8 dhjetorit 1990? Po, është padyshim një ngjarje që nuk harrohet. Nuk harrohet sepse ka luajtur një rol të madh në zhvillimin e vendit. Dhe në ngjarjet që pasuan vetë atë manifestim të studentëve. Më kujtohet mirë që kur studentët po manifestonin brenda ambientit të tyre, gjithmonë duke marrë shkas nga disa tëmeta që kishte, qoftë kupton në mungesën e dritave që thatë juve, por jo vetëm mungesa e dritave, kishte edhe disa vështirësi tjera, dhe rrugët nuk ishin mirë, kishte edhe mungesa në konviktet. Pra, kishin disa arsye objektive për të qenë të pakënaqur. Dhe në atë kohë më njoftuan që filloi një manifestim i tillë i studentëve, një demonstratë, dhe që kërkonin me dojë mos të takoheshin me mua, sepse mendonin që unë mund të zgjidhja ato hallet e tyre. Ishte vonë, shumë vonë, më kujtohet kishë kaluar orë 12 e natës, ishte rreth orës 1, dhe i njoftova dakord. Do viti takoj studentët, po naturisht nuk isha në gjendje të takoj të gjithë studentët. Dhe thasht të zgjedhi një përfaqësi dhe me ta do të takohesha. Dhe kështu u bë. Ndoshta, nëse më lejoni të ndërpres, ju gjatë viteve 86, 87, 88, deri në vitin 90, kishin ndërmarrë hapa gradual, që pa dyshim u interpretuan edhe nga njerëzit si hapa për temi çlirimin e shoqërisë apo për demokratizimin e saj. Megjithatë, në ato momente kur u njoftuan për këtë protest, cili ishte mendimi i parë që u shkoi në mendje? Pa dyshim
e kisha të qartë që nuk është vetëm çështja materiale. Do me thënë ato gjendje jo e mirë e studentëve. Atje kishte diçka tjetër. Do me thënë ky manifestim i studentëve, kjo lëvizje e studentëve, kishte edhe karakter politik, që ishte lidhur, pa dyshim, kupton, me nevojën e ndryshimeve të më të mëdha në vend. Duhet pas parasysh që në atë kohë, do më në lindje kishin ndodhë gjitha të ndryshime, propaganda jashtë me fliste, radio, televizion i flisnin për këto gjera, kështu që njerëzit pak a shumë ishin në djeni të ndryshimeve që po ndodhin në botë. Dhe këto nxisnin që edhe në Shqipëri të ndodhte ajo kthesë që kishte ndodhur në vendet e lindjes europiane. Po, të kthehemi në ngjarjen tonë. Në ora 1:30 më lajmëruan që studentët janë gati dhe në ora 1:30 të natës unë vajta nga shtëpia drejt edhe në godinën e universitetit. Dhe aty u futëm në një sallë të universitetit, bile u futëm në një sallë që gjetëm hapur, sepse ishin, në ator ishin të mbyllur atë të tëra. U futëm atje, u takova me studentët, bisedova me ta, më shtruan këto çështje, si që thash, kupton që janë keq për këtë anë dhe këtej. Por, si që u a thash, unë e kisha të qartë që diçka tjetër ishte që... Diçka më shumë. Më shumë se kjo. Dhe, për të hap pak lojen, i pyeta, thash, po pse nuk i shtroni këto gjëra në organizatën e rinisë? Ata me njëherë përgjigje ishte e qartë. Tha, nuk kemi punë me atë organizatë të rinisë, neve duam një organizatë tjetër të rinisë, një organizatë të rinisë studentore. Bani më në kush u tha këto fjalë? Nuk më kujtohet eksakt se kush ishin këta që flisnin. Por, sidoqoftë, unë atje mora veshtë, kupton që ato kryesisht do më thënë që njerëzit që flisnin ishin tre tropojan. Pse e them këtë, unë kam zakon që kur takoj njerëz zakonisht jo vetëm emrin po dhe i pyes nga je. Sepse maj mend më shumë maj mend vendet nga janë njerëzit edhe emrat, por emrat që nga të rohen, se emrat janë njësoj, kurse vendet janë një. Kështu që unë fiksova që ishin tre tropojan. E them këte sepse kjo mu desh për më vonë. Në atë takim, ata kërkuan që mirë në atakove ne, po mundësisht të visht të takosh gjithë studentët. Në mënyrë që me ta të sqarohemi bashkërisht. Unë u dhash fjallën, dakordësh. Unë do vi nesër, të nesërme, do më thëmë, e nesërme ishte data 9, do vi në klubin tuaj të studentit, juve thritni të gjithë studentët, mbushin edhe sheshin po deshet me njerës, do vi edhe atjet shkëmbej mendime me njerit, por unë do të vi në qofë se juve nesër shkoni në mësim. Dakord, thënë, ta bëjmë këshu. Edhe ikëm u shpërndam, unë shkova në shtëpi, ata shkuan andej në qytet student. Mirë po, në fakt ata të nesërme nuk shkuan në mësim. Nuk shkuan në mësim, si që më thanë më vonë, si që mëra vesh më vonë, pishin gjetur një sebep, sepse një policë, dy policë, nuk e di, kishin goditur me shkop nja 2-3 nga ato studentët, që unë shkakun nuk e mora vesh se ka marrë vesh kur. Më tha ministri i brendshëm i asaj kohe, që dikush i kishë marrë një, kishë vjedhë një oficeri një kobure, edhe ai ishte revoltuar, etjere, etjere, po në fakt unë se ka marrë vesh kur këtë meselë. Që e vërtet? Në ai ishte apo si ishte e vërtet, s'ka rëndësi, rëndësi ka që studentët nuk shkuan në mësim. Ju si interpretuat kërë, si shenjë sfide? Jo sfit, nuk e interpretova, por naturisht unë kuptova një gjë, që dikush tjetër i nxiste studentët. Do më thënë që nuk donte që studentët të paqësoheshin, por donte që lëvizja të vazhdoj. Dhe në fakt, ata vazhduon dhe të nesërën këshu. Më datën 10, më duket,
o më nëntë në darkë, më nëntë në darkë më duket, të shi datën se maj me në mirë, u bëdhën studentët, thash, vazhduen të tërë ditën atë dhe natën, naturisht këshu. Në ora, diku nga ora 6, 7, 8, mas dite, me lejmëruan nga Komiteti i Partisë Tiranës që kishin mbledhur disa pedagogë për t'i dërguar ke studentët në mënyrë që të bisedonin me ta, për t'i qetësuar. Pyeta kush janë atje, më thanë disa emra, midis tyre përmendën emrin e doktor Berishës. Unë, duke patur parasysh pikrisht tre tropajanët që dëgjova në takimin e më parshëm, dhe duke ditur që doktor Berisha është nga tropoja, i thash Xhelil Gjonit që më të telefonoj, të lutem shumë, në qofse ka mundësi, i thuaj doktor Berishës, para se të shkoj ke studentët për të folur me ta, të kaloj nga unë. Berisha erdi në shtëpi dhe kun, nuk bëm shumë muhabet, unë thjesht i thash që do bështi atjet, kanë thënë ato të komitetit partijës. Ju e njënit për para, sotin Berisha? E njëfja për para, kisha takuar për para, kisha ledzuar dhe artikujt e ti që kishte shkruar, e kisha takuar në takimin me intelektualit, kështu që paka shumë e njëhja. Dhe i thash vetëm të lutim një gjë, do të thush atyre studentëve, grupit të studentëve, që ata se majtën fjallën, pra ne dhe unë zvajta. Por në qofë se të nesërmen, ata shkojnë, unë do të vike ata. Vetëm këte, asë gjë më tepër. Dhe i thash që veshim më zuri që atje ka tre tropajan, që për ty e mund të shërbej, kuptun, se më tha me njerë që unë nuk i njotha se atje studentët e mjekësis nuk janë aty. Atër unë i thash këte që mund të shërbej kjo si pik kontakti. Dhe kaqë, Berisha iku, u këthyjt e kun diku pas orës 12 të natës. Ishte i lodhur, shumë i lodhur të paktën, këtë përshtypje me lakë, kupton, dhe më tha që nuk u mere zhvesh do të me ta. Që thot njeri, nuk thot tjetri. Ju a transmitova atë që më that, por asë njeri nuk më dhanë nëj përgjigje të saktë. Kaqë, asë gjemë atë e për. Dhe unë e përshëndeta natën e mirë, ishtë gjithë tjetër. Kështu iku dhe data 10. Naturisht, në këte situatë, do më thënë, ishte e qartë tashmë që diçka duhesh bërë. Pikërisht këtu është ajo që juve thatë për para, që me kohë, ma për para këshim filluar të bënim diçka, për demokratizimin e jetës vendit, për të zhvilluar në mënyrë të veçantë pluralizmin politik në kuptimin e mendimit, shprehjes mendimeve, por nuk kisha arritur në konkluzionin e pluralizmit partijak. Por... E kishit menduar këtë? Unë në gusht të vitit 1990, kur mblodha intelektualet, kuadrët intelektuale, e shtrova këtë pyetje. Dhe e shtrova këtë pyetje më tepër që të kisha një mbështetje nga ana intelektualve. Por, në atë mledhje, në fakt, askush nuk e kërkoj një gjithë tilë. Edhe pyetjes time direkte nuk ju përgjigjën. Përpasoj, problemin nuk ushtrua në rend të ditës. Por, më datën 11 të 10 orit, kur lëvizja studentore po shkallëzoi, atje po shkonin njerëz edhe nga qyteti, punëtorë dhe njerëz të tjerë, pra ajo mori një dimensione më të gjera, se që kishte, atëherë unë diskutova me shokët tonë dhe thash, me shokët e udheqës të partijës, dhe thash që kjo duhet bërë, diçka se kështu së shkonë. Dhe cili ishte reagimi i tyre nëse më lejohet të pyes?
reagimi përballë reagimin e njerëzve të studentëve. Po, reagimi. Por ama ju është edhe kryetari i Partisë së Punës së Shqipërisë. Pra, po. Duhet merrni parasysh reagimin e krahut tjetër. Cili është si reagimi i byros atë natë? Atë natë, atë ditë, domethënë, mbledhje në mëngjes herët kam këshilluar, biseduar me shokët e byros politike dhe duhet ta them kështu, vetëm të gjithë ishin të njëmendje. Duhet me dojë mos tash të kalohet në pluralizmin politik. Kjo është parambledhjes së plenumit, ishte përpara. Dhe vendosëm që të thrasim plenumin e Komitetit Qendror dhe thirrëm atë ditë me datën 11. Thirrëm shokët e plenumit, unë fola, u shpjegova situatën si është dhe ju paraqita variantin që si rrug dalje është kjo, tashmë duhet të shkojmë drejt kësaj atë, vendosim si të uqë, në matën të ligjerojmë edhe pluralizmin partijak. Dhe duke qenë se ishte një vendim me rëndësi, unë kërkova që për këte do të votojmë në Komitet Qendror. Dhe, sa shpesh kështë ndodhur kjo përpara? Jo, në votim zakonisht në plenum të Komitetit Qendror nuk votonim, sepse kishte konsensus, unanimitet, kupton rrallë, tek, kupton, kishte votim. Por kësaj radhe unë pikrisht duke qenë se ky ishte një vendim me rëndësi të madhe dhe merresh për herë të parë, dhe ndryshonte statusin e partisë, sa jo më, edhe unë u shpjegova që s'do të ishte më parti e vetë, do të ishte e barabart me partitë e tjera, kupton se do të kishte më atë pushtet që kishte më parë, e tjere, e tjere. Si që është një parti në një sistem demokratik, kërkova të votohet dhe votuan. Votuan të gjithë antarët e plenumit Komitetit Qendror, vetëm dy veta nuk votuan, do më thëmë votuan. Ka pasur dy antarë të Komitetit Qendror. Dy antarë të Komitetit Qendror votuan kundra. Lidhur me zërat kundra në këtë mbledhje të plenumit është folur shpesh edhe për qëndrime të ashpra edhe ndaj jush në këtë mbledhje të plenumit. Pak të kështu është folur. Megjithatë, ndoshta ky është një moment për të thënë vërtetën, doja vetëm t'ju pyesja edhe për rolin e zonjës Hoxha, pasi është folur shumë që ajo ka mbajtur një pozicion të ashpër ndaj mendimit tuaj për pluralizmin politik, sa e vërtet është? Jo, nuk është e vërtet. Në atë mledhje të plenumit Komitetit Qendror, shoqen e Xhmije Hoxha ka votuar pro. Dhe më dhënë ka qenë dakord me të gjithë plenumin e Komitetit Qendror për shpallin e pluralizmit politik. Atëherë duhet t'ju pyes kush ishin personat që votuan kundra? Nuk doja ta thoja, kupton, më kam shkruar diku, kupton, ishte Spiro Koleka dhe Rita Marko. Por duhet të theksoj që këta dy shokë, pasi u shpall pluralizmi, ju përshtatën vijës të partisë dhe vazhduan punën edhe qëndrimin e tyre në konformitet me vendimin e plenumit Komitetit Qendror. Kështu. Atëherë pse votuan kundra? Mirë, kjo është mendimi i tyre, ndoshta në atë moment nuk e prisnin, nuk e ishte e papritur kjo gjë për ta, nuk e konceptuan si duhet në atë moment, kupton? Por sidoqoftë, unë jam i detyruar të them që gjatë periudhës pas asaj, që të dy këta shok, kupton? Kanë gajtur një qëndrim korrekt, kupton, lidhur me këtë çështje. Atë natë, pikrisht të 11-s, unë kam takuar studentët, një grup studentëve në Pallatin e Brigadave, ku ishte bashkë me mua dhe ish ministri arsimit në atë kohë, Skender Gjinushi, me duket ka qenë edhe ish sekretar i rinis bashkurti, dhe një grup i madh, 30-40 veta, ku kanë student, të cilët erdhën atje në pallat. Unë i njoftova me një për vendimin e Komitetit Qendror, u lexova bile atë vendim të Komitetit Qendror, diskutuam atje, natyrisht kuptohet që pas atij vendimi diskutimet e tyre nuk ishin më, kupton, ato të karakterit agresiv, por me gjithë të pati vretje, kritika,
ju kthyen para problemit pse na rrau policia atë një student e tjerë atje. Megjithatë çfarë bëri përshtypje nga të themi nga këta nga ky delegacion studentësh prej cilit më pas do të lindin e liderat e rinj politik, një pjesë e tyre u shndruan në liderat e rinj politik. Jo, mua përshtypja. Çfarë bëri përshtypje? Përshtypja ishte kupton që ata kuptuan drejt atë vendim të Komitetit Qendror të Partisë për Pluralizmin, e përshëndetën me një fjalë, e quajtën kupton që kjo i hap mundësi zhvillimit demokratik të Shqipërisë. Kjo ishte pikpamja e përgjithshme, po duhet të theksoj që biseda e jon aty transmetoheshe me radio direkt në sheshin e studentëve. Kështu që ishte direkt masa e studentëve që e dëgjonte dhe studentët të tërë Brohorisë ishin shumë entuziast kupton lidhur me këtë vendim. Kjo ishte historia konkrete e atyre ditëve, e atyre dy ditëve. Tani unë do të dëshiroja të theksoj një gjë. Me datën 12, pra të nesërën e kësaj, unë kam bërë një mesazh drejtuar popullit, ku me anën e cilit shpjegoja rëndësinë e vendimit të Komitetit Qendror për çështjen e pluralizmit partijak në vendin tonë, me qëllim që njerëzit të kuptonin që po hymë në një situatë krejt të re. Duke qenë se atë fjalimun e kam në një libër timin të botuar një kohë, në qovë se me lejoni mundet, në i pasash lezoj. Sepse e quaj, sepse e quaj të nevojshme ta lezoj, se më tinglon, them të drejtën, nuk është shumë modest e mase, po tinglon shumë aktuale. Dhe do të doja ta lexoja. Thash me 12 dhjetor 1990, kjo është një ditë pasi u shpall pranimi i pluralizmit partijak. Po lexoj. Kuptohet se po hym në një fazë të re të marrëdhënieve politike brenda vendit, për të cilën na mungon jo vetëm eksperienca, por edhe mekanizmat e nevojshme juridike, konceptet e etikës politike për një gjendje të tillë, praktika e një dialogu me të vërtet demokratik e frutëdhënës. Shqipëria, populli ynë, ka nevojë për një demokraci bashkëkohore, për një demokraci që ruan vlerat e larta shpirtërore, të vjetra e të reja të popullit tonë, një demokraci që bën të mundur zgjidhjen e problemeve nëpërmjet mekanizmave dhe rrugëve më optimale. Demokracia nuk janë vetëm liritë e të drejtat, siç mund të mendojë ndonjë. Demokraci janë edhe detyrat. Ne po punojmë që shteti juridik të ndërtohet i fuqishëm e i qëndrushëm, që jeta e çdo qytetari të jetë e sigurt, që puna e ti të respektohet, që vullneti e ti të mos shtypet, që krijimtaria e ti të mos përçmohet. Pikrisht për këtë, ligji duhet jetë mbi këdo, dhe mbi të gjitha, në qoftë se demokracinë do të kërkojmë duke shkelur ligjin, atë, pra demokracin, nuk do të arrim kur. Vërtet janë disa mesazhe që ndoshta edhe sot 15 vjet themi pas atyre fillesave historike mbeten disi të vlefshme. Demokracia është një mekanizëm që nuk është asnjëherë perfekt, por ka atë vetin që gjithmonë përsoset gjatë rrugës. Megjithatë sot 15 vjet më vonë, si e shikoni shoqërinë shqiptare? A është ajo e demokratizuar? Ashtu si shtë pak të nëndëruan studentët? Do të ishte e pa drejt të them kupton që s'ka patur ndryshime gjatë këtyre 15 vjetëve. Por, do të gaboja ose do të gënjeja, që ta themi që më trash,
Në qovë se do të them, kupton, që tek neve, zhvillimi i brendshëm, demokracia, ekonomia, jeta e popullit, është e gëzueshme. Ka shumë element që edhe demokracinë, edhe jetën e popullit tonë, e bëjnë shumë defektuose. Nuk po duhet futem në problemet e ditës, sepse... E di që jo nuk preferoni... Jo, do të më thonin që po e shfrytëzoj këtë moment për të bërë, kupton, agitacion politik. Nuk dua. Por realiteti objektiv i vendit është i tillë, kupton, që ky vend, ky popull, ka nevojë për zhvillime më të mbara. Nuk ka nevojë për luftë. Për luftë, them, politike me njëri tjetrin. Ka nevojë për një zhvillim demokratik, jo si në llogore, jo duke kërcënuar që nga personalitetet më të larta, kupton se çfarë duhet bërë, si duhet bërë dhe çmasa duhen marrë kundër njërit e kundër tjetrit. Mua më duket se kjo nuk është më demokratike. Më falë, se u futën... Jo, kam përshtypjen që si ish president i vendit dhe një nga liderat historik të Shqipërisë të 50 vitet të fundit, fjala juaj, në çdo rast ka një peshë specifike të rëndësishme në opinion publik, dhe besoj që të gjithë janë të interesuar ta dëgjojnë edhe nëse nuk bien dakord me të. Por ajo që unë do doja të pyesja juve është si personi që themi ngriti traumë, si personi përgjegjës në kuptimin e partë fjales për fillimin e zhvillimeve demokratike në Shqipëri. Të gjithë ne jemi dhe akord që gjërat ndofta nuk janë bërë ashtu si duhet këto 15 vitë, që gjërat duhet bërë më mirë. Çfarë shkoi gabim që në fillim, zotë Alia? Le ta bëjnë analizën tani. Ka shumë analist. Një nga ato analist i edhe ti. Edhe besoj që po t'i futin i punës me seriozitet, dini ta bënë analizën. Ta mbyllim këtu, besoj. Tërë zotë Alia, ju falenderoj shumë që ishit me ne sonte dhe falenderit për mendimet dhe kujtimet tuaja atë atyre ditëve historike të Shqipërisë. Falenderit. Ju falenderit juve. Ishte Ramiz Alia në një intervist me Sokol Ballën. Si që shikoni, misteret që fshe kujtesa e shkreut më të lartë të shtetit nuk do të mund të zbardhen enda. Javës tjetër në ekskluziv do të ndiqni. Festivali 11, një dosjer i hapur. Ngjarja më e rëndësishme kulturore e vitit 1972, ku i këndoi dashurisë, kitarës dhe vajzave të bukura të Tiranës, ndau dhe bashkoi përfundimisht dy periudha të këngës shqiptare. Dëshmitar, protagonist dhe dokumenta origjinale që provojnë se ai festival ishte goditja përfundimtare që Enver Hoxha i dha një ere të re, që kishë nisur prej vitesh të ndihej në brezin e elitës të viteve 1968-72. Gjithçka javës tjetër në ekskluziv. Programi ynë mbaron këtu. Ju jap takim të dielën e ardhshme. Unë jam Monika Stafa. Natën e mirë.